sepse ajo ishte e favoritë dikujt edhe në komitetin qendror. Ëh. Që ai në telefon kujdes ma ke kujdes këtë. Do një këtu që e kupton di, që këndon në mirë ajo. Kështu edhe normal, për shambull, nuk i këtë do të nështë ati fenomeni, po a i ka qenë dhe simpatizant i saj.